Kjo enjte ishte krete pazakontë për qytetarët shqiptarë, të cilët pas hyrjes në fuqi të aktit normativ për mbajtjen e maskës me detyrim, janë detyruar të mbajnë këto bariera mbrojtëse gjatë lëvizjes në rrugë e sheshe. Ata që kanë vendosur të mbajnë maskën, thonë se i trembe një izolimi të dytë. Pa tjetër që të mbajnë. Me rritjen e numrit të rasteve pasaj, mund të na vijë karantina dhe nuk është gjë e mirë për ne. Po do i mbajmë, sepse mos i mbajmë. Çfarë kushton gjë? Pa tjetër, distributorë. Do i mbajmë se për neve është. Unë kam mbajtur edhe para, po prapë do i mbaj. Është domosdoshme për të ruajtur veten e tjerët. Por pretendimet e qeverisë se maska të mbron nga virusi nuk i kanë bindur të gjithë qytetarët. Njerëz të ndryshëm thjesht refuzuan mbajtjen e saj. Unë për veten time nuk e ve kur ecë rrugës, e ve vetëm në vendet e mbyllura që është e detyrueshme ta vesh. Po, në qoftë se njerëzit binden për ta mbajtur maskën vetëm nga frika që marrin xhopin, atëherë kjo është gabimi. Do ta vendosin, e harrovan makinë, me çese po dalim ecë. Çe pa maskë sot? E kemi harruar në atë. Unë e kam maskën, po shikon si që më lotojnë kur ve maskën. Jo se nuk dua. Mbrem e mora veshë që duhet vërtetim në mjeku. Të punosh për më shumë se 8 orë me maskë në fytyrë nuk është të thjeshtë. Këtë e pranon edhe ky mekanik në një servis makinash. Kjo puna që kemi neve është e zorshme, që të mbash maskë se lodhesh. Bëhesh, për shumë, ja ka punë që se duron do të dërsin. Edhe je i detyruar të ajqesh nga njërë. Do të mbash nga e keqja, po që mirë nuk kemi. Me problem e kanë ata që punojnë në ambientet të mbyllura, si që janë edhe parukerit, punonjë si detyrojnë të përdorin maskat të ndryshme. Êshtë mirë, por edhe është dhe keqë, se momentin kur jet me distancë të largët, robi ka nevojë të marrë pak ajër. Me thënë drejten të puna kam një përdorimshë, në shtëpi kemi materiale. Me thënë drejten, ne si jemi në punë, duhet maska se na kemi lloj njerëzish. Por përdorimi i maskës çdo ditë për çdo antar të familjes ka një kosto financiare që rëndon buxhetin e çdo shtëpie. Ato që bën rroba qepsisë me ndihmë ekonomike jo. Kështu. Nuk u ballot. Ja. Po mund të kemi edhe të tjera. Mund t'i qepim edhe vetë. E mbaj, po mbaj. A është kosto për ju? Po, po. Po s'blej për ditë, më blej shumë përdorimse e laj e hekuros. Akti normativ për mbajtjen e maskës me detyrim në ambientet publike, si pak vënde në Europë, synon si pas qeverisë të ulë numrin e infektimeve nga koronavirusi, që javën e fundit ka shënuar një rritje të lehtë.